Dedi largohet të reja, me që jemi të komptarës qëtare. Shiko, mendoj që, si më në rezultatet e kanë larguar e nga komptare dhe pa diskutim që përmendimin tim duhet largohet dhe duhet shikohet një alternativ tjetër, po në Itali. Unë nuk jam, me qëra fjallë, nuk jam për trajner shqiptar, por jam për një trajner pa diskutim italian, sepse është, si më futbolit që kemi më pranë, është futbolit në ku lojtarë luajnë më shumë shqiptarë atje, dhe në fundit mendoj që një është një futbol të cili, si më thënë, për shkak të mungesës së cilësive atletike që ka lojtarët shqiptarë, pra një futbol më taktik dhe jo një futbol ofensiv ose atletik, mendoj që është ai futboli që neve na duhet. Rasti e ka treguar që, po themi, dy Shqipërit më të bukur që ne kemi parë, po themi, atë fitoren e madhe me Greqinë, me Brigelin, futboli i Dosenës dikur dhe futboli i Debjazit më pas, për mua kanë qenë dy nga momentumet më cilësore dhe që tregojnë që i Shqipëria duhet dhe mund të bëj kapërcimin duke pasur elementet përkatës. Duke shpresuar edhe që broja mund të vjerë tek Milani dhe bëhet edhe një tjetër element shtesë i kombëtarës në Itali. Okej, Esmeralda e di që presim me Debjaçun, kështu që nuk ke qenë shumë fan se e Rejas për ta përmbyllur. S'kam qenë fan se e Rejas, nuk është se kam gjë nga ana teknike, po ekipet e vogla dhe siç është ekipi shqiptar kanë nevojë për shpirt dhe kanë nevojë për atë frymën e ekipit. Kam përshtypjen që Edi Rea nuk arriti kurrë që ta krijonte frymën e ekipit siç e krijonte Debjazi për shembull. Mes të gjithë të tij unifikonte gjithë lojtarët, aty duket se të gjithë luajnë pjesën e vet, janë në ndeshje vet, janë vetëm ata. Okej, mendoj se do të ndodhë nëse do rinovohet kontrata.